Kemi mundësi tashmë të promovojmë një botim të ri nga shtëpia botuese Ombra, bëhet fjalë pikërisht për shkrimtarin grek Panos Vasiliu, i cili vjen në Shqip me një roman 33 çaste për të jetuar. Bëhet fjalë pikërisht për personazhin e Thanos, i cili do të na vi tashmë i shpjeguar me shumë kënaqësi nga zonja Isida Foci, përkthyese pedagoge. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Gjithmonë kënaqësi për juve. Që jeni me ne. Që nga titulli 33 çaste për të jetuar, shumë intriguese, shumë ftuese, por në realitet çfarë është tematika e këtij? Ai 33 që nuk e di pse më grish kurreshtin. Atëherë, autori, shkrimtari, profesionin e tij të parë e ka psikolog klinik, më pas edhe ka shkruar, që do të thotë që ka një botë të tij dhe libri është ndikuar nga gjithë jeta e tij në spitalin e Limassolit ku dhe sot punon dhe është një terapist. Dhe 33 çaste, numri 33 është pikërisht kjo intrigantja që dhe juve e thatë dhe kështu ka qenë gjithmonë dhe ka të bëj pikërisht me ato pak çaste për të jetuar, domethënë atë intensitetin e kohës që ne kemi për të jetuar dhe për të bërë shumë gjëra. Dhe kur bëhet fjalë për këtë personazh, pra për Thanon, të gjitha ngjarjet zhvillohen rreth tij, pra është personazhi kryesor, rrëfet në vetë parë, në vetë tretë. Thano është personazhi kryesor, është në vetë të parë dhe në vetë të tretë autori për Thanosin, po është personazhi kryesor. Unë perceptoj dhe kritika mendon që vetë shkrimtari, thash nga puna e tij, nga profesioni i tij disa vjeçar, ka shprehur veten nëpërmjet Thanosin, një shumë mirë problematikat e Thanosit, të një personi që nxiton për të jetuar përveç shkakun sepse përballet me dy sëmundje të pashërueshme, siç janë SIDA edhe tumori, kanceri. Dhe pikërisht këto dy sëmundje përplasen fort me njëra tjetrën dhe e bëjnë Thanosin një person të pavdekshëm. Dhe këtu pikërisht është ajo realia me surrealen, të cilat janë ndërthurur shumë bukur në këtë libër, dhe kjo është edhe interesantja sepse libri vazhdon nëse Thanosi arrin të shpëtojë apo jo nga këto dy sëmundje. Dhe janë pikërisht këto dy sëmundje të cilat i japin të ndjesinë e luftës me gjithë botën? Patjetër. Thanosi e nis që ka një zemërim është edhe vetë tipi tillë, luftarak, egocentrist, lufton fort, por përballja me dy sëmundjet e bën atë akoma më të fortë, akoma më luftarak. Jetesën që bën midis dy vendeve siç është Çipro, edhe Nairobi ku ai shkon për të punuar dhe atje merr dhe sëmundjen e SIDA, sëmundjen e dytë, e bën atë akoma më luftarak dhe kështu vazhdon Thanosi në këtë përpjekje, në këtë dallg të jetës për të përfunduar në fund dhe për të lexuar libri. E qartë. Megjithatë, pak a shumë nga këto që ju po shpjegoni, edhe duke, le themi, çkoduar këto simbolikat e autorit, duket kam përshtypjen qartë se ku do të shkojë dhe si do përfundojë ky roman. 33 çaste për jetuar, numri 33, emri Thanos, që nga greqishtja kam përshtypjen personifikon vdekjen, kam përshtypjen që duhet të ketë patjetër një fund tragjik. Nuk dua të shprehem për përfundin. Po, i pritani. Tu thot, përmes çmendurisë dhe guximit të tij, ai paraqet absurditetin e shoqërisë së sotme, nga shqetësimet dhe zgjon lexuesit pyetje të fjetura ekzistenciale. Pra po flasim për një roman që në tërsinë e vet, përveç se rrëfimit edhe një eksperiencë apo një zemërimi me gjithë botën, ngre pyetje psikologjike ekzistenciale. Kush janë këto pyetjet ekzistenciale që mund të ketë lexuesi? Po, ngre goxha pyetje ekzistenciale, sepse nga vetë shkrimtari thash ai do të referoj, do të shpreh veten e tij, pyetjet që ai ka në vetveten nëpërmjet figurës së Thanosit. Thanosi është vazhdimisht dyzuar, lidhur me jetën, të bëj këtë apo atë, lidhur me punën e tij, lidhur me krijimin e familjes. Domethënë, Thanosi është vazhdimisht në lëvizje dhe në siklet se çfarë duhet bëj dhe me shumë vështirësi arrin të vendosë, të marrë vendime qoftë edhe për dashurinë e tij. Është një person që dashurohet fuqishëm dhe shumë fort me dy gra të ndryshme, njërin patriotet të tij qipriote dhe tjetrën në Nairobi me një kulturë komplet tjetër, dhe mënyra se si ai shpreh dashurinë për të është vërtet për t'u habitur. Duke domethënë kur e kam lexuar fillimisht dhe përkthyer më tej, domethënë duket sikur edhe vetë ti dashurohesh me këtë person, kuptohet një mashkull me një femër, po aq bukur e shpreh dhe mënyra se si hyn tek bota e kësaj femre, që nga ngjyra e trupit edhe zakonet që kanë, traditat që kanë, mënyra e të veshurit, është vërtet interesante. Dhe sa interesante është letërsia greke për lexuesin shqiptar, referuar edhe botimeve tjera që mund të ketë pasur shtëpia botuese Ombra. Unë bashkë me shtëpinë botuese Ombra dhe shtëpi botuese të tjera, kuptohet, jemi përpjekur fort këto vitet e fundit për ta sjellë letërsinë bashkëkohore greke
Dhe mendoj që kemi bërë një punë të mirë, domethënë votohen vetëm nga Ombra votohen vit pas viti, mos them 2 në vit, po them vit pas viti dhe shtëpi votuese të tjera bëjnë të njëjtën punë dhe mendoj që është krijuar disi një lloj imazhi edhe për letërsinë moderne greke, njihen disa shkrimtar, ka filluar një farë lidhje, domethënë nuk është më si më përpara që ka qenë më pak e panjohur ose referoheshin vetëm tek letërsia antike greke kur i referoheshe letërsisë greke. Por nga ana tjetër a ka interes edhe për autorë të tjerë grek? Pra sa janë të shtrirë autorët grek nga letërsia bashkohore për flasë? A ka interes nga publiku? Po. Publiku është çfarë i sjell në kuptimin ne sjellim një autor siç është Panosi në rastin konkret që është kreti i panjohur, kreti i panjohur, po duke folur unë, duke bërë promovimet ne, duke sjell vërtet libra interesante të shkrimtarëve, jo libra si thua pa interes, se kjo 33 çaste siç e thatë ka një lloj kurioziteti, një lloj kërshërie, dhe unë kur e lexova fillimisht dhe propozova zonjës Vasilika të Ombrës, i thash është vërtet interesant. Dhe kështu mendoj që bëjmë një punë të mirë duke afruar shkrimtarët grek, përfshi ato të Greqisë apo të Qipros, se të Qipro ka goxha shkrimtar të mirë, i sjellim më afër publikut shqiptar. Tani, më fal Flor, jam shumë kurioze, për vetë natyrën që ka ky roman, është betejë e një individi i cili shkon përmes reales dhe surreales, realitetit, vdekjes, jetës etj. etj. Lexuesi, pra unë lexuesi, kur të lexoj të përfundoj këtë libër, çfarë ndjesish do të përjetoj? Përmes këtij rrëfimi, a do në subkonsciencën time si lexues do të jap përgjigje atyre pyetjeve? Besoj se po, do të japësh përgjigje pyetjeve, po do përjetosh dhe kesh përjetime nga më të ndryshme. Shpirti do të rrazohet her pas here, sepse thash, ajo realia është okay, ajo që neve jetojmë në përditshmërinë tonë, pavarësisht se Thanosi me dallë shumë të mëdha që të përballesh me sëmundje të pashërueshme, të gjithë e dimë që nuk është e lehtë. Të gjithë besoj kemi nga një familjar tonin të smur me diçka, fatkeqësisht të smundjet dhe po afrohen dhe në moshë. Dhe Thanosi midis këtyre dy smundjeve dhe idesë, përfundimi idesë për të krijuar apo jo familje, se këtu është pak thelbi, domethënë të lërë apo jo trashëgimtar, të cilin ja kërkojnë të dyja gratë. Por ky me frikën që ato të jenë fëmijë të infektuar, është i dyzuar. Arrin apo ajo Thanosi të tundohet nga këto të dy femra për të krijuar apo jo familje dhe kjo mbetet për tu lexuar. E qartë, megjithatë në pamje të parë libri është voluminoz, por kjo nuk do të thotë që mos të lexohet apo përkundërzi. Por nga volumi më duket pak edhe kështu aventuresk, pra ashtu si kundër ju dhe e shpjeguat që është zhvillohet në dy vende paralele, pra historia duhet të jetë shumë dinamike, shumë aventureske kur vjen puna tek ritmi që ka libri për tu lexuar, pasi duhet kaloj shpejt pavarësisht fletëve apo. Libri kalon shpejt për shkakun sepse Thanosi që në fillim të librit merr një telefonat nga një shoqat në Nairobi dhe lëviz me punë atje dhe mënyrën se si ai tregon të gjithë jetën atje që për ne, paktën dhe grekët apo edhe për ne shqiptarët është një gjë interesante, mënyrën se si ato jetojnë, mënyrën se si ato e krijojnë familjen, problemet që ato kanë me gjininë femrore, që të vogla i trajtojnë jo mirë. Thanosi është pjesë e një grupi për terapistësh dhe është një tip, le të themi, në një tip kampi dhe dëgjon gjërat pa para atje dhe shumë i shqetësuar, vazhdimisht dhe mundohet të ndryshojë diçka, pavarësisht se i vetëm ai nuk mund të ndryshojë asgjë, por kjo e bën Thanosin goxha luftarak dhe të mendueshëm se si mundemi ne të bëjmë diçka për këto vajza, për këta njerëz që jetojnë atje dhe që të kenë një jetë sa më normale. Domethënë libri, më fal Matilda, libri është goxha ka intensitet për vetë faktin që zhvillohet në një vend me goxha probleme dhe me goxha probleme shoqërore, sociale, do të thoja më shumë. Ne thamë deri më tani që ka një lloj interesi për të sjellë edhe autor grek bashkohor, për t'ia serviruar lexuesit shqiptar. Mirë, po sa është në të njëjtin ekuivalencë, të themi, interesi i autorëve të huaj për të përkthyer në greqisht. Nuk e di nëse ju keni patur ndonjë autorëve shqiptar ndjes, pra letërsia shqiptare për të Ka interes, do mos emra të tillë si Kadare dhe Agolli, po dhe shkrimtar më të rinj, por kuptohet jo me atë intensitet, për kthehen më shumë autor grek në gjuhën shqipe. Sidomos vjet e fundit. Çfarë ndikon? Ndoshta interesi i lexuesve është ndërkombëtarizuar apo patjetër, domethënë kur marrim libra për të përkthyer, janë përkthyer minimumi në 2-3 gjuhë të tjera. Domethënë kanë një përhapje dhe një shtrirje akoma më të gjerë. Edhe ne bëjmë punën tonë për ta sjellë në gjuhën shqipe. Janë gjithmonë kanë qenë tituj të paktën këto që ne kemi goditur me Vaselikën, kanë qenë gjithmonë tituj goxha të dëgjuar edhe në greqi që kanë bërë bujë edhe atje.
Tani, nuk e dim, jam kurioz, për sa kohë ky autori Panos Vasiliu ndërkohë punon edhe jeton në Greqi, por punon në spitalin e Qipro, në Limassol. Dhe jam kurios të di, është ky roman i parë që ka botuar, apo ka dhe botime tjera? Ai ka pas disa botime të shkurtra, po ky është ai më serioze dhe që nxjerr më në pa të gjithë veten e tij si shkrimtar dhe gjithë punën e tij. Domethënë nëpërmjet këtij libri ai ka dashur të nxjerr, ndoshta nuk po them një pacient vetëm, por ndërthurjen e shumë pacientëve e shumë viteve punë. Mund të ketë të realitetit të tij të përditshëm. Patjetër. Ai e nis nga realiteti, domethënë Thanosi është një person, mund të themi dhe real, domethënë Thanos në Greqi ka pa fund, mund të jetë dhe person real, por ai kalon në surrealen pikërisht ke përballje me këto dy smundje dhe që ato e ngrën duke u bërë disa persona të tillë më tej, e ngren në një institucion të anonimëve të pavdekshëm dhe terapitë që përpiqen ata të bëjnë për të arritur këtë gjë dhe kjo është interesante nga ana mjekësore. Domethënë është një gjë që unë personalisht nuk e kisha dëgjuar dhe nuk kisha lexuar më parë dhe ajo ishte mënyrën se si argumentohet dhe si vjen për lexuesin e thjeshtë, se nga ana shkencore mjekësore mund të jetë vështirë për të shpjeguar, por mënyrën se si ai sjell për lexuesin e thjeshtë dhe ajo është interesante. 33 qaste për t'jetuar, shtëpia botuese Ombra, përkthyer nga Isida Foci, shumë kënaqësi t'ju kishim. Dhe jeni mirëpritur gjithmonë sa ka diçka të re edhe shumë interes për publikun. Ju falenderoj shumë, jeni një studio mjaft e ngrohtë, gjithmonë mikpritse për mua, ditë mbarë dhe juve. Kënaqësi e jona, ju kemi aq më tepër kur flasim për materiale kaq të bukura.